E vërtetë është se nuk isha në mendje këtë që do ndaj me ju sot për të ndarë, por për shkak të situatave të dieshme, dhe kështu që Perëndia si i lejoi ngjarjet të ndodhin, për shkak se Xhaxhi Margariti iku nga kjo jetë dhe u shkaktua gjithë ky pikëllim midis zemrave tona, ju shumica prej jush e njihnit. Dhe ne kishim ngrënë me të, kishim jetuar me të, kishim bërë shaka bashkë me të. Dhe ndodhi kështu pra që ai të duhet të largohej nga kjo jetë me vendim të Perëndisë. Perëndia i ka jetën tonë në duar. Do doja të ndaja diçka e cila do t'ju kujtoj pikërisht një mundësi të tillë, një thirrje që Perëndia na bën në jetën tonë. Do ma lejoni këtë sot. Është nga fjala e Perëndisë gjithçka, do doja thjesht i ngacmuar, i ndikuar nga momenti të ndaj me ju atë që kjo ngjarje shënoi edhe në zemrën time. Në qoftë se dëshironi të hapni bashkë me mua, do të hapni tek Jakobi. Kapitulli 4, 13 deri në 17. Vargjet janë shumë të njohura. Nuk do ju them diçka të re sot, do doja thjesht sot të lexojmë fjalën e Perëndisë, edhe do doja sot thjesht të marrim thirrje nga Zoti. Do na bëhet sot një thirrje nga Perëndia. Do doja të gjithë ta mendonim sot, edhe më të rinjtë në moshë, edhe miq tanë që na ndjekin nga interneti, do doja të gjithë t'i futemi kësaj procedure të pyesim veten tonë në lidhje me mundësinë e të sotmes. Kjo është e tema jonë e sotme. Kemi sot një mundësi në dorë. Erni të lexojmë së bashku. Jakobi kapitulli 4, vargje 13 deri në 17. E jeni tani ju që thoni sot ose nesër do të shkojmë në atë qytet dhe do të rrim atje një vit dhe do të tregtojmë dhe do të fitojmë. Ju që nuk e dini për të nesërmen, sepse çështja jeta juaj është avull në fakt, që duket për pak dhe pastaj zhduket. Në vend që të thoni në dash Zoti dhe në paçi mjet, ne do të bëjmë këtë ose atë gjë. Por tani mburreni në fodullëkun tuaj. Çdo mburrje e tillë është e keqe. Ai pra që di të bëjë të mirën dhe nuk e bën, atij i është mëkat. Perëndia let na bekoj në fjalën e tij. Nuk janë shumë shpresëdhënëse fjalët, sepse i drejtohet një zemre, mua, edhe ty sot, dhe thot, kujdes për të nesërmen. Ajo që të është dhënë, thot fjala e Perëndia, është e sotmja. Janë të shumë dha vargjet, disa prej tyre do t'i kujtojmë sot në fjalën e Perëndisë. Nuk e dini se ju ndodh dhe juve kur ikën dikush nga jeta të rishqyrtoni pak ecjen tuaj dhe jetën tuaj. Ju ndodh? Na ndodh shpesh, me Blerinën shpesh e rrim dhe diskutojmë dhe madje kemi shpesher përmendur këtë që si ndodh kur dikush ikën nga jeta ti fillon dhe rishqyrton jetën tënde. Kuptojmë aty se si përfundim jeta vërtet është avull. Dikur një moment je, tjetrin nuk je. Por, ne nuk jemi njerëz në botë. Lavdi Zotit, nuk jemi njerëz në botë. Çfarë do të thotë kjo? Se për ne koha rend ndryshe. Për ne e kaluara është e ndryshme, e tashmja është e ndryshme, e nesërmja është e ndryshme. Pse? Për shkak të Krishtit Zot. Por thirrja për të menduar është e njëjta. Edhe ti vlla im dhe motra ime që ke rregulluar marrëdhëniet me Zotin tënd, sot Perëndia na thret njësoj me atë person që është diku atje jashtë i humbur në qetësitë e tij, në shijimet e tij, në kohën e tij, ndoshta akoma dhe rinia në bredhjen e saj të bëj të jetoj, sot thirrja është e njëjtë. A mundesh dot ti të mendosh për të nesërmen, të sigurosh për të nesërmen? A mundesh dot të bësh plane për të nesërmen duke ditur se kështu do të ndodh?
këtu na jepet një rast personat dhe nuk është i vetmi, po ju kujtohet më njëherë dhe tjetri rast, kur dikush thot unë do bëj këtë dhe do tregtoj dhe do shijoj dhe do shtri pasurin time, do pasurohem, do rikaq, do shkoj atje dhe do ja kaloj mirë, do shkoj atje dhe këtu është jeta ime, ashtu duhet ta bëj unë nesër jetën time. Dhe Perëndia thot ëmbël dhe në mënyrë të sjellshme, mos do duhet të thuash nëse Zoti do, nëse Zoti lejon, pse dëgjohet kërcënuese kjo ndoshta që kujdes. Jo, thjesht e nesërmja nuk të takon dhe nuk më takon. Nuk mund të flasim dot për nesër sepse nuk dim çfarë do të ndodh. Atë që ne kemi në dorë është e sotmja. Na është dhënë nga Perëndia, është dhuratë. Sa herë që ngrihesh dhe thua sot, kjo është mundësia që t'i jepet ty në jetë. Sa e rëndësishme është e sotmja për ty? Sa e rëndësishme është dita e re që Perëndia lind për ty? Për të marrë vendime, për të rregulluar dhe jo për të shkatruar. Unë sot do përpiqem të flas pak ndjenjave të tua dhe të flas pak mendimeve të tua, do përpiqem në mënyrë të sjellshme të ndërhyj pak në ato që je duke menduar. Duke të ngacmuar sa do pak, sepse ju kështu ngacmova dhe unë nga fryma e Zotit. Ne jetojmë jetën tonë si të pavarur, si njerës që nuk kemi për të dhe llogari diku. Ti ngrihesh dhe nuk mendon se sot është një ditë ndërtimi. Ti ngrihesh nga gjumi dhe nuk mendon që në mëngjes sot është një ditë bekimi. Jo një bekim që do ta marr dhe do ta shijoj, por një bekim që duhet ta jap. Në marrëdhëniet tona të përditshme me fëmijën tënd. E ngre zërin kollaj dhe qorton dhe e ka prej veshit dhe nxjerr dhimbjen tënde dhe trishtimin tënd dhe nevrikun tënd. Përvall do kesh mundësi nesër ta rregullosh këtë? Ngre zërin të ndaj gruas të ndë. Vash, do t'i vëjt gjerat në vend. Kush je ti? Dhe shkatron një marrëdhënie dhe ngre tonet e zërit të ndë, do kesh mundësi sërish nesër ta rregullosh. Do doja ta propozoja këtë sot. Do doja sot të ngacmoja pikërisht e kjo. Ndërsa jeni një ditë të re sot, a mendon se kjo ditë është e çmuar, e vlefshme për ty? Sot është dita që ti mund të rregullosh. Sot është dita që Perëndia të jep mundësinë të bësh bekim. Sot është dita që ti të mund të rregullosh marrëdhënien me Zotin tënd. Ka shumë njerëz që këto i lënë për nesër. Ka shumë njerëz që thotë jam i ri akoma. Çfarë do ndodh? Çfarë do ndodh? Nesër do ta bëjmë. Shumë njerëz në histori thanë nesër dhe nuk mund ta rregullojnë dot nesër. Vllai im, motra ime, miku im, kushdo që jemi jetë, që je duke më dëgjuar, do doja të mendojmë seriozisht këtë thirrje nga Perëndia, të shfrytëzojmë mundësinë e të sotmes. E ne lexojmë së bashku një psalm, psalmi 103. Psalmi 103 do të na thotë disa gjëra shumë të bukura që Perëndia ka krijuar për ne. Janë disa bekime shumë të shtrenjta, të cilat nuk i ka çmim, nuk i vë dot çmim, janë larg çdo çmimi, por shikoni se si e përshkruan Psalmi 103 aty në mes të tij jetën e njeriu, tek vargjet 15 dhe 16. Ditët e njeriu janë si bari, ai lulëzon si lulja e fushës. Në qoftë se era i kalon sipër, ai nuk është më dhe vendi i tij nuk njihet më. Kjo është jeta e njeriu. Tek Jakobi, dy kapitull më përpara thot, akoma dhe i pasur i thot, i pasur i që i ka tëra në dorë, i ka ilaçet, i ka pushimet, i ka ushqimin, të tëra në dorë i ka, çfarë është i pasur i? Ta mëm si lulja e barit, ashtu si çdo njeri tjetër. Kushdo ku je, kushdo që je ti, sido që je duke ndërtuar jetën tënde,
kushdo që je në lidhje me pozicionin tënd social, në shoqëri, në lidhjen me shtetin, akoma dhe brenda kishës, kushdo që jetë, jeta jote edhe imja, pa tjetër edhe imja, është si avulli. Duket dhe nesër zhduket. Si lulja e barit, e cila nuk ka fare, nuk i ngjan fare një peme. Mbin, jeshilon, dhe pastaj thahet kur era i kalon për sipër. Por, çfarë do themi sot? Do themi se sa hiq jemi, se sa të pafuqishim jemi në një botë të tillë, në një rruzull të tillë. Perëndia ynë i gjallë nuk i la gjëra të ndodhin kështu. Sot ka pushtet, sot Perëndia mund të ndërhyjë në jetën tonë. E ja ta lexojmë tani psalmin ashtu siç duhej lexuar psalmi, sepse unë mora një pjesë dhe u asolla. Nuk dua sot të friksohemi, nuk dua sot të mendojmë, po, qa janë të gjera, sot jam, nesër s'jam. Jo, dua sot të marim seriosisht mundësin që Perëndia na jep të mendojmë. Ta regulloj marrëdhënien tonë me Zotin, sot. Shikoni çfarë bekimi ka sjellë Perëndia në jetën tonë. Fillojmë pra nga vargu 8 dhe e lexojmë sërish psalmin. Zoti është i mëshirshëm dhe zemërbut, i ngadalshëm në zemërim dhe i madh në mirësi. Ai nuk grindet për jetë dhe nuk e ruan zemërimin e tij gjithnjë. Ai nuk na trajton si e meritojnë mëkatet tona dhe nuk na dënon në bazë të fajeve tona. Sepse sa të lartë janë qiejt mbi tokën, aq e madhe është mirësia e tij ndaj atyre që kanë frikë prej tij. Sa larg është lindja nga Perëndimi, aq shumë ai ka larguar nga ne fajet tona. O Zot, faleminderit. Ashtu si një baba është i mëshirshëm me bijtë e tij, kështu është i mëshirshëm Zoti me ata që kanë frikë prej tij. Sepse ai njeh natyrën tonë dhe nuk harron që ne jemi pluhur. Ditët e njeriut janë si bari, a i lulëzon si lulja e fushës. Në qovë se era i kalon si për, a i nuk është më dhe vëndi ti nuk njëhet më, por mirësia e Zotit vazhdon nga përjetësia në përjetësi, për ata që kanë frikë prej ti dhe drejtësia ti për bijtë e bive, për ata që respektojnë beslidhjen e ti dhe mbajnë në mend urdhërimet e ti për t'i zbatuar. Amin. Kjo është e vërteta. Kështu Perëndia sillet me njeriu. Po, njeriu është lule bari. Po, njeriu është pluhur. Është balt. Por Perëndia ynë i gjallë nuk është pluhur dhe balt. Ai është i përjetshëm. Perëndia ynë, mirësia e tij mban për jetë. Sille zemrën tënde përpara këtyre të vërtetave. Nëse ma lejon, mos los me këto të vërteta. Mirësia e Zotit mban për jetë, por ti nuk mban për jetë. Ti dhe unë kemi mundësi sot të zgjedhim. Sot të mund të marrim vendime për para kësaj mirësie të Perëndisë, të jashtëzakonshme, të shtrirë kudo në jetën tonë. Sa largë është qielli nga toka, aq largë Perëndia i ka larguar mëkatet tona. Sa largë është lindja nga Perëndimi, aq shumë largë janë fajet dhe shkeljet tona. Pse? Sepse Perëndia i largoi. Sepse Krishti i vdiq në kryq për to. Që ti dhe unë të mendosh për të nesërmen. Që ti dhe unë të kesh shpresë për të nesërmen. Që ti dhe unë të mos robërohemi nga frika e vdekjes. Mbani mend kemi folur për këto gjëra sërish. Atëherë kur fjala e Perëndisë sot se njerëzit nga frika e të vdekurit janë skllavëruar dhe një skllav nuk ka të drejta dhe një skllav bën çaj i thot i Zoti. Skllavi kujt? Erdhi Krishti në jetën tona, erdhi jo në botë. Erdhi në jetën tona, në jetën e këtyre shqiptarëve që jemi duke parë këtu. Erdhi të na çlirojë nga frika e vdekjes. Sot jemi, nesër nuk jemi. Nesër do të jemi me hirin e Perëndisë dhe me gjakun e Krishtit. Ky është lajmi i mirë që doja të ndaja me ju sot. Ne jemi si lule bari. Ne nuk e dim se si është e nesërmja, por Krishti është i gjallë. Ai fali mëkatet tona.
mirësia e ti dhe drejtësia e ti vazhdojnë për jetë. Kjo nuk do të shuhet kur. Dhe kjo është shpresa jetëve tona. Largohu të lutem sot nga krenaria, nga kryenetësia, nga egoizmi. E mba një mënd se si lexuam tek Jakobi. Pushoj, thot Perëndia, se thëni, nesër do bëj, pas nesër do shkoj, do të pasurohem, do punoj më shumë nesër, do bëj 2-3 punë, që të kem, të mund të jetoj unë, të jetoj fëmia im, të mund t'ja dalë mba nesër, se më na vjen një ditë e keqe. Pushoj se bëri këtë. Nuk e di që atë ndodhë nesër. Dhe madje atje e korrigjon dhe thot, hiq, dorë, nga kryenësia jote, nga krenaria jote, për ullu për para Zotit sot. Të nesërmen, a i e ka në dorë. Ti këtë sotme. Mendo sot dhe qëndro sot për para Perëndis dhe shfrytëzo mundësinë që ai të ka dhënë. Mos e ngurtëso zemrën tënde. Dikur populli izraelit e bëri. Dhe tek Hebrejt na e kujton sërish. Sot, nëse dëgjon zërin e Perëndis, mos e ngurtëso zemrën tënde si në kohën e rebelimit, si në kohën e mosbindjes, si atër në shkretëtir. Pse na i bën këto thirje Perëndia? Zot, ne nuk jemi më në shkretëtir. Ne flasim për fjallën tënde, ne flasim për përjetësim, pse na fokuson zemrën tonë dhe sy tonë tek sot? Tek e sot, mja, sepse sot i ke një mundësi që të është dhënë prej Zotit. Të lutem, je i ri në mosh, je e re në mosh. Ti nuk du ta mendoj e kur vdekjen, nuk du ta mendoj e kur se do iki nga kjo jetë në këtë mosh. Zoti bëft të jetosh ditë i gjata. Zoti bëft të jetosh sa më gjatë. Kështu uroj njerëzit. Por, ne nuk dim që do ndodhë nesër. Nëse do diçka prej meje sot, të lutem merre seriozisht. Merre seriozisht këtë të vërtet, qëndro për para Perëndis dhe përgjigju thirjes që bën pali. Si kur Zotit ju fliste me anën tonë, thot, sot, paqëtohu me Perëndin. Je në paqe me Zotin. Jam në paqe me Zotin. Mos jeta ime, mos zgjedhjet e mia, mos mëkati im më ka futur në grack, mos diku jam duke u vështirësuar dhe mendoj s'ka gjë, nesër do ta rregulloj, nesër do të jem më mirë, nesër do vi më afër Zotit. Sot, vëlla im, motra ime, sot. Sot hiq dorë nga mëkati. Mos u mëso me mëkatin. Mos e lërë të bëhet pjesë e natyrshme jetës tënde. Sot. Sot hap zemrën Perëndis. Rregullo sot marrëdhëniet e prishura me motrën tënde, me komshin tënd, me burrin tënd, me gruan tënde, me fëmijën tënd. Sot shko në shtëpi, bë atë mbledhjen e familjes, rregullo marrëdhëniet e prishura sot. Tregoj dikujt sot që e do, që e ke nevojë. Mos të lëm asnjë ditë na kaloj nga ato ditët që na jep Zoti brenda mëshirës së Tij, të mos mungoj asnjë ditë për jetës tonë të themi të dua, të kam nevojë. Je i rëndësishëm për mua në jetën time. Nuk e dim si do të jetë nesër mja, por sot ne kemi këtë mundësi. Kujto të lutem fjallën e Perëndis, kujto çfarë na thot fjalla e Perëndis. E ajtë lexojmë së bashku tek predikuesi. Shikoni çfarë i thot të rinjve. Predikuesi, edhe dëgjojni rinia. Më dëgjoni? E kuptoni mirë në shqip apo ta kthej greqisht? Në shqip. Shkëlqyer. Atëherë, gëzohu pra te 11-a, 11-9-a, gëzohu pra orin o i ri në rinin tënde. Le të gëzohet zemra. Le të gëzohet zemra jote në ditët e rinisë sate. Ndiq dhe rrugët e zemrës sate dhe pamjen e syve të tu. Ndiq të gjitha këto. Bë çfarë të dojë zemra o vëlla. Por dije, thot. Vazhdon vargu. Dije se për të gjitha këto Perëndia do të thrasë në gjyq. Elimino nga zemra jote qefet, qefmbetjet dhe largoj nga trupi yt të keqen, sepse rinia dhe mituria janë kotësi. Nuk investon dot te kjo. Jam i ri. Çfarë do bëj unë tani? Do mbyllem, do vdes.
nuk do dal, nuk do shikoj, nuk do rroj. Sa duat të mund të më kuptoni, sepse isha aty ku jeni. Dhe sot nuk jam aty ku jeni, edhe vitet vazhdojnë për nga lart. Nuk mund të mendoni në këtë formë. Sepse për gjithçka do të japim llogari përpara Perëndis, për gjithçka, për çdo zgjedhje, për çdo mendim. Por kam zënë disa nga të rinjt që thonë, nuk dua koma t'ja jap zemrën Zotit, sepse nuk do mundem të shijoj këto që bota jep. Do doja sot të të kapja, do doja sot të të prekja, do doja sot fryma e Perëndis të të prekte. Kjo nuk shkon kështu, nuk funksionon kështu. Zemra e njeriut është organi çuditshëm. Përveç se ndalon dhe ikën nga kjo jetë, nuk do të flasë për këta, ngurtësohet, bëhet e ngurtë. Dhe nuk mundet më të ndjej, të kuptoj, të pranoj. Prandaj sot, o i ri, o e re, ti që je mosha e re, midis nesh, fëmijët tanë jeni të gjithë, lutemi dhe i qajmë për ju, dhe i përgjërojmë i Perëndis, sot mere seriosisht ftesën e Perëndis, sepse shikoni çfarë do të vijë më vonë, vjen 12-a më vonë pas 11-ës. Kujtoj e krijuesin tënd në ditët e rinisë sate, për para se të vinë ditë e këqia, dhe të arrin vitet për të cilat ke për të thënë, nuk gjej asnjë kënaqësi në to. Për para se të rësohet dielli, drita e hëna e yjet dhe të kthehen në ret pas shiut, në moshën gjatë të cilës rojtarët e shtëpisë dridhen, njerëzit e fortë përkulen, bluesit nuk punojnë më, se kanë mbetur pak. Ata që shikojnë nga dritaret e rësohen, dhe porta mbi rrugë mbyllen, kur paksohet zhurma e mokrës, dikush qohet me këngën e një zogu, dhe të gjithë bijat e këngës dobësohen, kur dikush ka frik nga lartësit dhe nga të meret e rrugës, kur bajam ja lulzon, karkalecit të rrhiqet zvar, dhe dëshira paksohet, sepse njeriu shkon në banesën e vetë, të përjeqme dhe qaramanët e në rrugëve, kujtoj e krijuesin tënë, për para se të këputet kordoni prej argjendi, të thyet vazoja prej ari, të thyet shtambat e burimi, dhe të bëhet copë e qikë që kriku në pusë. Dhe pluri t'i kthehet tokës, si që ishte më parë, dhe fryma t'i kthehet Perëndis që e ka dhenë. Kotësi e kotësive, thot predikuesi, gjithë shka është kotësi. Sot, të gjithë ta rojtarët që dridhen, ata që bluajnë dhe janë të rallë, dhëmët dhe sytë që shikojnë, do të veniten, do të vi një ditë. Vjen pleqëria, vjen pamundësia, vjen ajo që thua nuk ka më asgjë për të shijuar, nuk ka, çfarë të shijoj më kësaj jete. Ke mbledhur gjithë jetën tënde për të mbledhur, për të paguar, për të pasur, dhe vjen momenti thotë kush do të shijojë o njëri të gjitha këto. Sot do të kërkojnë zemrën tënde, shpirtin tënd. Nuk dua t'ju trem, vërtet nuk dua t'ju trem. Nuk dua t'ju vendos në frikra dhe çfarë janë këto situata, por kujto sot se Perëndia është i gjallë. Kujto sot se Perëndia sjell mëshirën e tij në jetën tonë për ta ndryshuar jetën. E çfarë do themi? Më thoni, mos vallë po themi ha dhe pi se nesër do të vdesësh. Këtë po themi sot. Mos mendoni se po heq prej syve dhe zemrave tuaja përjetësinë të ardhmen të nesërmen, sepse e nesërmi është përjetësia. Në asnjë mënyrë nuk jam duke thëritur ha dhe pi se nesër do të vdesësh. Ajo që jam duke thëritur është kjo që thot fjala e Perëndis dhe e mora nga greqishtja sepse shqipja nuk na jep shumë mirë. Psalmi 90:12 thot, na mëso t'i numërojmë ditët tona në mënyrë që t'i ngjisim zemrat tona diturisë. Ditë numërosh. I numëron ditët e tua. Mundësit e tua, vlerat e tua, e mësot të numrosh ditë e jetës të ndashu si Perëndia ditë të numroj. Jep u vlerë çdo dite, jep i vlerë çdo të sotme. Jo ha dhe pi se nesër do të vdesësh. Por për jetësin mund të fillosh sot vetëse. Ti mendosh do kesh përsëri mundësi nesër të mendosh për jetësin. Përsëri nesër do të kesh mundësi të njashme si këto të sotme. Ti nuk e di, Perëndia dhënë shumë mundësi. E uroj me gjithë shpirt, por ne nuk e dim këtë, asu nuk e di dot këtë. Prandaj ejani, vëllezër dhe motra, ja, këto doja të ndaja sot me ju. Ejani sot
jo të ham dhe të pim se nesër do të vdesim, ashtu si mendon bota, bota që nuk ka një të ardhme. Dhe kur them bota janë të gjithë ata që për ta Krishti nuk është asgjë. Është një person, diku një histori, diku ka dhe filma për të. Kaq. Dhe diku një zot që këta të krishterë thonë se ka. Kaq. Jo. Ky Jezus ndryshoi jetën tona, e ndryshoi të kaluarën tonë, e fshiu. Sa larg është Perëndimi nga lindja, Perëndia i largoi mëkatet tona. Sa larg është qielli nga toka dhe Perëndia i largoi fajet tona. Ky është realitet, ky është e kaluara jon. E sotmja është vendimtare. Marrim vendime, qëndrojmë përpara Zotit, pendohemi përpara Perëndis. Rregullojmë marrëdhëniet e prishura me Zotin ton, me njerëzit tan përpara. Pse? Sepse përpara kemi përjetësinë. Investo sot për përjetësinë. Kërkoj Perëndis sot të ndërhyjë në jetën tënde, të shikosh dorën e tij të fuqishme, të mbushet zemra jote me shpresë për të ardhmen, për të nesërmen. Zoti na bekoj. Zoti të ngushëlloj zemrat tona. Dhe vërtet, sipas mundësive që Perëndia të na jap, të qëndrojmë pranë familjes së Marinelës, së Jorgos, të ta Kristinës. Perëndia do na jap mundësi. Me hirë të Zotit do t'i kemi këtu. Perëndia të bëjë më të mirë në jetën e tyre dhe ta kalojnë sa më lehtë këtë dhimbje dhe këtë humbje. Doja të lutemi së bashku dhe të qëndrojmë përpara Perëndisë. Zoti Jezus, zgjedh sot të përulem. Zgjedh Perëndi dashur sot jo të braktisë sendat e të nesërmes, por t'i sjell në këmbët e tua. Nuk është një shprehje nëse Zoti do, është e vërtet që nëse ti vërtet Zot do, atëherë diçka do të ndodhë ndryshe në jetën tonë. Prandaj sot këtë mundësi që na jep, do doja o Zot të them vëllezërve të mi që i dua, që i kam nevojë. Do doja sot Perëndi dashur të rishqyrtoj marrëdhënien time me ty e të marr këtë mundësi të jashtëzakonshme të kësaj të sotme që më jep në jetën time. Lutem për çdo vëllai dhe motër, lutem për çdo që do të lejosh ti o Zot të dëgjoj këtë mesazh Perëndi. Të shfrytëzoj këtë mundësi që Perëndia i gjallë ti Zot na jep sot të marrim vendime për jetën tonë, që përfundimet e këtyre vendimeve dalin deri në përjetësi. Zot ngushëllo Perëndi dashur familjen, Zot i dashur përhumbjen. Të lutemi Perëndi dashur në çdo detaj që lind dhe ekziston, ti Perëndi siguro, Zot i dashur. Faleminderit shumë për kishën tënde, faleminderit për vëllezërit dhe motrat e mi. Në emër të Krishtit Perëndit, faleminderit kaq shumë për mirësinë tënde që vazhdon nga përjetësia në përjetësi. Në emër të Krishtit Perëndit, jem shumë mirënjohës, jemi mirënjohës Zot për shpëtimin e jashtëzakonshëm që ti solle në jetën tonë, për kryqin e Krishtit që u ngrit për ne atje lart, në atë kodër të Kalvarit. Ta adhurojmë Perëndin në emër të Krishtit. Amin. Zoti na bekoftë gjithë.